Po ju paraqesim pamje ekskluzive të autostradës. Pra na pja bujna sefte për herë të parë, po e bojmë një xhiro nëpër autostradën Gjilan Prishtinë. Pra jena këtu kufizimi i shpejtësisë normal është 120 në orë. Na nuk e kena tejkalue. Dikun jena 115 për 5 jo për faktikisht 50 km në orë jena. Që ky segment pse me rrejt koka afër përfundimit, mund me pas dikun patrolla në radar, po na nuk po e tejkalojna shpejtësinë. Unë e muj me bo be që nëpër autostradë kum vozit në vitin 2026, në mars. Në mars pas ka dalje mo. Op, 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 op. Ngadalësoje shpejtësinë se pasha zotin. Ja, a ki anijen. Tash dalmi pi këtu e marrmi anijen edhe kalojna me traget faktikisht, se dhe kerrin të me marrë me veti. Ja, pra, dëgjo, Mitrovica normal e ka liqenin Trump, Gjilani e ka liqenin Albin, kjo është liqeni Albin. Është ujë i kthjellët si loti, i pastër, që e kena dhe Albinin, të pastër, pa korrupsion, mirë po, tash ujë s'pihet, se ani pse hec, është i ndotun, sido që t'jetë, unë po e quj liqeni Albin, se Albini e kemi në qeveri, edhe tash çka do të bë me këtë liqen e din veç Albini. Këtu ujë, siç po shifet, ka jo vetëm për fshatin Bresalc, se dimër verë këtu është i mbushur që kjo, nuk ka mundësi mu harxhu, se po vjen prej nalt burimi siç po shof, edhe mundi me vrejt me kamerë tash i japim detaje. Çdo herë këtu ka pasur prej kur ka filluar autostrada. E kur ka filluar autostrada? M'doket 2016, a? A e kqyrmi be kur ka filluar autostrada e Gjilanit qëtu? Mos të bojna gabime. Qëtu është burimi i krejt këtij liqenit, ku po del uji, që po mushet liqeni atje. Midis autostradës po i bjen që buron ky ujë. Tash kur t'ja qesin asfaltin, kur të bëhet autostrada, qysh e, çka i bojnë këtij burimi, a e bllokojnë, a qet asfalt përmi tani çdo vjet e harnojnë asfaltin, nuk e di a ka më konë stabil asfalti përmi ujë, po sido që t'jetë, kjo është shumë për mu analizu se çka do të me bo me këtë ujë, a me mshel, me blloku, a me deviju e me furnizu qytetin apo fshatrat. Burimi i ujit midis autostradës Gjilan Prishtinë, faktikisht fshatin Bresalc, e na e kena qujt liqeni Trump. Jo, liqeni Albin, se Trumpin e ka Mitrovica. Shihemi pas pak.